Hello, po du me nda sot bashkë me juve dhe senet që më kanë ardhë prej Shkodrës. Hajde i marrëm, i veshëm edhe ja u tregoj, edhe kallëzëm një për më përshtatën për stilit të. Okej, e para që po du me provu është që kjo. Për funi si jam e vesht, amo po du me ja u kallëzu sa e bukur. Është, jo, e pas na përthu gabim. Që kjo sethër. Tash llogariti me vesh diçka të zezë ose me vesh në farë fustane të shkurt për fune, me një farë shtikla ose çizme të gata. Sa bukur më nejt me nejt. Edhe që kjo nuk ka në stili jeme, po shta shka nisë me më pëlqy. Edhe sa bukur. I love it. Që kjo është 10-10. Amo, nështë e kisha ngushtu pak shto. Kisha thonë mamit ma ngushtu që ma qitë bilin ma të ngushtu. Tjetra është që kjo, që që tash po pritoj me vesh, se do të me vesh me një parolonke, sepse po më del ke prapanica jashtë. Është që kjo, me një par hëllonke të zeza, edhe një par shtikla të zeza, rrën tepër bukur. Ekstrem bukur. Është si fustan, po më është edhe me tako me vesh, po unë këto s'po më isha me vesh si fustan, sepse prapanica po del ke. E dyta është që kjo, amo jam të dosh me pla se jam trash tepër edhe me nxe e kom ngushtu të barko. Edhe ishte tepër interesant. Unë kur i shkruva asaj e kom veç qysh vesh që kjo kom menu që si e larg, po po vesh kjo qështo. Edhe ish për mas qështo. Shumë interesant. Like, e di që nuk është stili jami, amo jam të ndru stilin. Tu rritu qërë dit. Edhe sa jemi kitë zica. Oh my God. Tepër po më pëlqen. Qëto nuk e di pse po rënë qelë. Base që barko të më kupë, sa të bëj barkon edhe pak. Ju kallëzoj, kusha ma e forta. Tjerat janë qëto pantolla, shumë ngjyra interesant. Edhe ku kanë ashtu gjonë shumë pëlqejnë mu. Edhe për mas, për e kam bukur. Më pëlqejnë shumë. Pretish pak. Është edhe që kjo, se jam ka pritoj mi vesh, po kismet ka me bo naj look, kur ndresh në thamë se është se kam gjendjen. Është që kjo, qështu, e ka edhe që fustanin poshtë, qështu, e ka të borë kuqel. Kjo mas një muje, mu ka më nejt perfekt. Ju kallzova se jam të dosh me bo barkon liposuction. Edhe kur t'i vishe, fantazi, oh God! Janë edhe shtu të renelka bashk. Që kjo ngjyra nude ka një skorën e fundit më pëlqy tepër. Edhe bashk me të bardha rrin tepër mirë. Për ngjyrën e lëkurës tem. Edhe është që kjo. Edhe në këto jakne që janë bo shumë viral që tash. Që mi vesh lëndrime. Kur e ka dhe rrypin, dikon s'di ku ja lash, e ka dhe rrypin. Gjithët rrypit qështu. Pam. Këshëra. O, zot e preferumja jam, është kjo dhe jo një kaftë. Sa e bukur. Tadam! Tepër e mirë. Është edhe që kjo jaknja e lëkurës, që e kum kombinu para do dite me një par pantullat lëkurës që i kam, që rreke, o zot, tepër bukur, ekstrem bukur. Vesh këshëna. Edhe kapuqe pret, cilën s'me me vu shtash, ose shtash, e preshëm flokët. Këshëra. I love it. E, unë e kam ja lënë emrin e butikut qëto, e shene me foto, ose e qës me foto, ose me emër. Faleminderit shumë, mu janë të më pëlqy tepër shumë sanët. Edhe në që se keni ma shumë qef me po veshje prej meja, se qysh veshna dhe kombinona one, let me know në komente. Edhe shihemi prap. Ju dua!